Albin Kurtin jo prisi ka ra në burg, gjatë demonstratës ka qenë në rend të parë, ka ardhë te unë e ka vendos zyrën, 5 vite ka nejtë zyra aty, edhe besoj që me Albini, populli shqiptar do ta ketë edhe një mandat Albini, i dëshiroj punë dhe jetë të gjatë, fitorja është e jona, 55% Albini ka votën. Unë i burgosën politik, kam qenë 81. Kështu që edhe Albini ka qenë i burgosën politik, e kom dëgjuar atë bisedën që e gjatë vujtjes e dënimit, kom thonë se ky njeri ka me ardhë në qeveri. Albini ka punu shumë, ka punu sidomos verin në cep në cep e liroj. Çka don të jetën ky popull? Nuk mund ta kuptoj popullin çka dojnë prej Albinit më tepër. I rriti fëmijëve, ja rriti rroga. Nonave Leona ja rriti rroga. S'di çka do tjetër do të bën Albini për këtë popull.